Sot Leqi nuk ka interes fare nga ana e përpunuesve të fabrikave, por po pse, ka një kemi shmim... në grurin shumë të shtrenjtë apo se kemi cilësia është mirë? Cilësia është shumë e mirë, por janë dyshimet nga ana ose diskutimet nga ana e përpunuesve që nuk është cilësor gruri vendas. Mm-hmm. Faktikisht nuk është e vërtetë. Ne shquhemi ndër vite që zonat tona prodhuese, fushat tona dhe pjesat kodrinore tonat kanë patur një prodhim cilësor dhe shumë rendimental të grurit ndër vite. E qartë. Mirë po, diskutimi është që gruri nuk është cilësor. Kjo vjen dhe për shkak të farave, inputeve dhe plerave kimike që janë jashtë kriterit. Neve sot jo vetëm që nuk kemi prodhim gruri, por ne nuk dim as çfarë të kultivojmë, sepse zakonisht ose në shumicën e rasteve farat që fermerët mundohen të mbjellin janë të pakontrolluara dhe shpesh herë vijnë në masa voluminoze dhe paketohen dhe amballazhohen në disa pozicione të caktuara këtu. Dizinfektohen, amballazhohen, marrin një farë ngjyrusi dhe po ti shikosh nga brenda me vëmendje fermerët Mirëfillt ose agronom të Mirëfillt, ato janë jashtë standardit për të kultivuar, për të mbjellë. E qartë, ku, cili është prodhimi më i madh që ka sot që flasim Shqipëria, në bujësi? Prodhimi më i madh sot është pjesa e Korçës, ata fermerët e Korçës që vazhdojnë dhe luftojnë duke kultivuar grur, dhe pjesa më e madhe... Pra Korça ka grurin, a? Po, dhe Lushnja ka grurin shumë, por pjesa më e madhe kanë rreth 3 vite që kanë hequr dorë nga kultivimi i grurit. E kuptoj. Po flas në përgjithësi, çfarë ka tregujon, çfarë prodhon tregujon sot që e mbulon? Më së shumti, perim, fermerët janë të çorientuar sot. Fruta. Janë shumë të çorientuar. Pse nuk janë të kultivojnë prodhimet e pranverore si shalqiri, domatja, speci. Okay. Ato gjithmonë në moment që dalin në treg fermerët, pikat e grumbullimit e rrëzojnë çmimin dhe kërkojnë ta marrin në një çmim nën kosto. Dhe tek pjesa e drithrave, fermerët janë po të çakorduar dhe të çorientuar sepse nuk kanë një drejtim, nuk kanë garanci. Mm-hmm. Misri para 2-3 viteve ka qenë rreth 40.000 lek vjetra kuintali ose 400.000 lek toni. Sot misër gjen 22.000 lek, 23.000 lek nga të gjitha anët, misër Serbie, misër Maqedonie, misër nga të gjitha drejtimet. E qartë. Kështu që kurse për grurin ka rënë interesi fare dhe mos them që 90% paktën e grurit që përpunohet është grur importi. Është gruri i importit. Importi. Që ne e marrim kryesisht nga vendet e ftohta, nga Ukraina, nga Rusia. Mhm.